La vida, la vida, la vida loca, la eterna edad, si verdad. No, la vida, la vida, haide. Haide, salam. E tash. Grehe? Grehe dhe së... Kuri cilën kong me këndu. Së në ndush, atë dush. Së në kinër me. La vida loca, dhe na. Haide. Shkona bashkë, shkona. Haide, bashkë. Haide dhe ti, la vida, la vida, la vida. Haide, të tretë, e katër. Haide, shkrejt. Shkrejt, haide, haide. Haide. La vida. Ai sluta, ai dove ni her Michael Jackson. Michael Jackson, po. You know I'm bad. I'm bad. You know. Ju falënderit shumë çka do thoni diçka për fund, shpejt e shpejt pasi që erdhëm në fund të emisionit. Bekim fillojmë prej teje. Prej me, ashtu. Ende në duke se zorim dhe. E potencej dhe njerë ishte knatësit që isha pjesmarës në emision. Mesajë është, le të shikojnë sa më tepër, Mama's Big Show, sepse ja vlenë, është me të vërtet një emision në nivel, në vingë kësi emisionish. Pa im diri. E tja, pika, pika. Pa im diri. Saranda?